Marrëdhëniet e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian nuk kanë ndryshuar, kështu deklaroi kryeministri Edi Rama për forumin e revistës The Economist me qeverinë greke, por gjithsesi ai nuk mundi të mos shprehte zhgënjimin ndaj Bashkimit Evropian për mosnisjen e negociatave. It was called the Trojan War. Pushtimi Trojës zgjati me vite dhe kështu po zhvillohet rrjedha e Ballkanit brenda Bashkimit Evropian. Gjithsesi, vazhdimi reformave për rrugën drejt BE-s nuk do të ndalet. We have to keep going. Ne duhet të vazhdojmë përpjekjen sepse ajo që na siguron procesi integrimit është një mjet unik i modernizimit. Ne nuk mund ta shpikim këtë. Ky modernizim ka të bëjë me ndërtimin e shtetit në këtë rajon. Në të njëjtën kohë, kryeministri Rama theksoi vendosmërinë e tij për antarësimin e Shqipërisë në BE, ndërkohë që tha se nuk ka alternativa të tjera dhe as po kërkohen. Ballkani është integruar për shumë vite dhe ne do të bëjmë gjithçka për të qenë një vend antar i Evropës. Është shumë e mërzitshme të përpiqesh të shmangësh ose të qëndrosh në dhomën e pritjes, por nuk kemi alternativa të tjera dhe nuk duam të kërkojmë alternativa të tjera. We have no other alternatives and we don't want to seek for other alternatives. Në forumin online merrnin pjesë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev.